Një automjet është ndezur në flak para godinës së kryeministrisë, ndërsa ka shpëtuar mrekullisht drejtuesi i mjetit. Rreth orës 11 të paraditës së njëjtë, automjeti tip Golf 3 është ndezur në flak në cep të godinës qeveritare dhe është djegur brenda pak minutash. Kanë qenë forcat e zjarrfikësve që kanë mbërritur menjëherë në vendngjarje, ku kanë bërë të mundur lokalizimin e flakëve të zjarrit. Ndërhyrja e zjarrfikësve ka qenë vendimtare pasi kanë bërë të mundur që flakët mos të përhapen në godinat përreth. Por për shkak se zjarri u ndihmua edhe nga temperaturat e larta, makina u doi shtërsisht, por fatmirësisht nuk pati dëmtime në njerëz. Mësuesi automjeti tip Golf është një prodhim i vitit 1995 dhe punon me naftë, ndërsa në momentin që automjeti ka marrë flak, brenda në makinë ka qenë edhe pronari i saj, Gens Çuçi. Menjëherë pronari dhe njëkohësisht drejtuesi i automjetit ka zbritur nga makina, e cila vetëm pak çaste më vonë ka marrë flak tërësisht. Të gjithë ngjarjen pronari i automjetit e cilësoi aksidentale për shkak të temperaturave të larta. Ngjarja ka tërhequr vëmendjen e kalimtarëve, të cilët gjithsesi kanë ruajtur distancën nga automjeti në flak.